Me fillu me një urim për gjitha vajzat, gratë, nënat, motrat, gjyshet tona që na ndjekin për 8 marsin. Edhe shpresojmë që 8 marsi i ardhshëm do t'i gjejnë një pozitë më të mirë në shoqërinë tonë, e që ky hulumtim që e përmendet ju i ofron disa dhëna ku tregon se si vajzat dhe gratë po arrin të diplomojnë me mjaft shumë sukses. Në fakultetet të cilat e kemi trajtuar në hulumtim. Fillimisht kisha dashur me të thik që ky hulumtim është i ndarë në tri pjesë. Pjesën e parë flitet rreth atyre se sa është numri i studentëve që janë regjistruar në UP në katër fakultete të UP-s, domethënë fakultetin ekonomik, juridik, filozofik. Për çfarë periudhe kohe keni orientuar? Është periudha kohore 2011-2021, domethënë 20 vjeçar. Edhe pasaj folëm pak edhe sa është numri atyre që kanë diplomu, pjesën e parë, pjesa e dytë i referohet anketës që i kemi realizuar me respondent. Është pjesa kur tregojnë për statistikat që janë realizuar me anë të programeve të SPSS dhe Excelit, edhe pjesa e tretë është në flitet se tregu i punës së Kosovës, çfarë po kërkon bazë sa shpallëve të caktuara me shikues se cilat janë profesionet të cilat po kërkohen momentalisht më shumë në Kosovë. Ajo që ka na kalon për shtypje sigurisht si statistik është që femrat janë po tregojnë shumë më shumë të suksesshme në diplomë. Përkundër faktit që pastaj në punësim, në bazë të statistikave të cilat japën nga Agjencia Statistikore e Kosovës, kemi gjinia mashkullore është ajo që mbi zotërën, domethënë, në punësim. A të duhet edhi kur e patëm atë kuzhinierin që kishte fituar një çmim në gastronomie dhe tha që ka qenë në lethem zënës i shkëlqyer, megjithatë prap ka gjetur një shkollë profesionale për shkak se aty ka pa që e kemi, jo, edhe ka pa që tregu i punës ka nevojë më shumë për le të them njerëz të shkollave profesionale që ndoj që të ne po, ende nuk kemi arritur le të them në atë stad që ta konsiderojmë një shkollë profesionale. Plus ai nuk dija keni pas në lëndim, po plus ai thonte që këtu fitoi shumë më mirë dhe po ndina më mirë në këtë profesion. Realisht edhe ky ka qenë edhe synimi i hulumtimit tonë, me i pasqyru të metat e tregut punës, ose karakteristikat e tregut punës, me i orientu të rinjt, sepse target grupi kryesor janë nxënësit e shkollave të mesme, të cilëve ju kemi adresu me përvojat e të tjerëve që janë anketu në këtë hulumtim, që kanë diplomu në këtë fakultete, që kanë tregu se sa kanë arrit ata të punësohën në punë për cilat kanë studiu, sa orë ka dashur të mësojnë për ta pasur një sukses të tillë, sa po arrin Kosova, Universiteti i Prishtinës të prodhoi kuadra që punësohen në treg të punës. Pra, këto kanë qenë edhe synime kryesore këtij. Edhe kemi dalë me disa rekomandime për ta se si të veprojnë me vendimet e tyre në karrierë, pra. Sa i përket fakultetit, këtu në katër fakulteteve të cilat i kemi zgjedhur, domethënë filozofikën, juridikun, FSHM-n dhe ekonomikun, kemi pa që më shumë di punësohen studentët të cilët kanë përfunduar, kanë diplomuar në fakultetin e shkencave matematikore dhe natyrore, ku me krahasu me ekonomikun dhe fakultetet e tjera, kemi më pak kuadro, ka më pak kuadro dhe në intervistë kemi pas një më pak të intervistuar për prej FSHM-s, ku kanë qenë vetëm 87, përshka ka qenë ma problem me i marë në intervjistë. Është një trend në rënje i studentëve. Për shembull, janë edhe në hulumtim tonë, cilë mund gjenë dhe në faqen të Facebook-ët, të këtë tokës tënde, shikohet se si në se cilin piktyre fakultetive trendi i registrimit të studentëve në këto fakultete po bie nëse e krahasojmë vitin 2011 me vitin 2021 në të cilin jemi tash. Pse po ndodh kjo? Arsyet mund të janë më të ndryshme, mirë po se një shkak kryesor mund të merë sigurisht edhe migrimi, për arsye se shumë të rinj po e planifikojnë të ardhmen edhe po mendojnë jashtë vendit. Mirë po rënja e numrit të studentëve në universitetin, në fakultetet e Universitetit të Prishtinës mund të jetë edhe për shkak sepse sa të shumë të rinj po i shohin edhe kolegjet private si mundësi, se edhe ku edhe me to po arrin të punësohen ose sepse shumë për tyre po ndjekën edhe kurse për aftësim profesional të cilët po i bën ata të gatshëm për treg të punës, ose sepse disa zgjidhen që të mos të avijojnë, domethënë arsimin e lartë, në këtë rast universitar. Akreditimi. Po, edhe akreditimi ka ndiku që numri më u zvoglu, i ka akreditu se sa student me qenë të pranuar për gjithë të vetë. Mirë po, gjitha këtu mundën më mirë se arsyet që cilat këtë trend e registrimit të studentve
më këtë 10 vjeçar të fundit nëse bëjnë krahasime, domethënë shumë se është dukshëm në rënje. Në fakt kur e kemi bëu lumtimin e kemi shikuar prej periudhës 2012 deri në periudhën 2020, ku kemi pa që prej periudhës 2020 deri në periudhën 2012, falni, deri në periudhën 2016, studentët që kanë diplomuar gjatë asaj periudhe kanë arritur me u punësu më shumë se studentët që kanë diplomuar tani më vonë. Kjo është shumë e natyrshme, domethënë nuk duhet me nasi student ose të diplomuar me ndje pak naci, për shkak se neve na u duhet me përfundu ndonjë praktik, ndonjë trajnim ose kurs, i cili normalisht e plotson CV-n ton edhe na përgatit me kushtet e tregut në Kosovë. Mendoni që aspekti shamos qoftë ka shumë jurista nuk ka vend tamam punë për ta, edhe duhet me bëj zgjidhje tjetër, si me u pozicionuar në një profesion tjetër. Është edhe kjo mund të jetë një prej normalisht nuk duhet më ndaj se më mirë është me praktiku me diçka tjetër me umë. Juristat e kanë edhe një të merë. Çfarë mund të bëjmë marrë? Jo shumë saktë. Mirë që sepse për të bërë ta zon avokat, ty të duhet me krye edhe jurisprudencë. Të duhet edhe me pas një praktik juridike, një provë juridike. Pra, edhe po që se ke përfunduar juridikun, nuk mundesh më në rend me u kyç në treg punës në profesionin të cilin ti ndoshta e ke synuar çysh prej familjisë. Pra, ka përsen edhe po, prej dëdhën në nëve prej anketës, ka dalë që studentët ose të deprimuarit e juridikut kanë mëri mësë shumë ti me u punësu në punët e tyre, falë edhe ndimës ndonjë familjari. E kemi pas, kemi dashë me matë edhe kush pëndikon mësë shumë ti në punësimin e tyre. Ekonomikë mësë shumë ti kanë cekur që një kurs ekstra i kanë ndimua ta mu punësu pra për qertifikim në kontabilitet, është dashër me një këtë një kurs tjetër. Këto janë peripeci që balafaqohen të diplomuarit, e që është normale, mirë po argenta tha shumë mirë. Secili i ri e reje që del, vetë sa ka dalë prej një drejtimi si diplomuar, nuk duhet me u zhgënjy me nëren me punën që e bën, mirë po duhet me punu ekstra për që me i rritë ato plusat e ti edhe me u kyshë. Këto të pak të ndonë gjithë botër? Në situatën ekonomike në cilën gjende me pëthuaj se cili student ka nevoj që krasë studimeve të ketë edhe një punë, qofë me një gjysë më orari, se diçka që paka shumë të andimoj vetën e vetë edhe familjen që deri në gjatë të investimit në këtë aspekt, kemi vrejt që zakonisht të diplomuarit në kanë tregu të cilët nuk kanë punu gjatë periudës së studimeve, në kanë tregu që ata kanë dalë shumë atë sukses shumë se studentët të tjertë cilët kanë punu. Cilat kanë dalë rekomandimet kryesore që mendoni se besoj dhe të përmirësojnë të situatë. Atëherë, kë hulumtimi si të ansima shumë të jo dedikuat në zënzëve të shkullave të mesme, sepse është momenti kur ti e përfundon edukimin para universitare dhe këme marrë një vendim për të ardhmen tënde, i cili do të jetë gojë e rëndësishëm, sepse ti kime përsaktu profesionit që i kime ushtru gjatë jetës. Edhe, kështu që ne i nxisim në zënzë të shkullave të mesme, që të i nxjerim përvojat që i kam pas të tjerët, që ne i kemi pasur në këtë hulumtim, që kur ta marrë një vendim për të ardhmen, të shikohet pak edhe tregu i punës se si është në Kosovë, pra arsye se pse është se cili student është në interesin e gjithë se cilit, që pasi të përfundoj studimet, të mësohet në një profesion i cili përkën me atë që ai ka studiu për vite me radhë në universitet. Gjithashtu, rekomandimet janë edhe drejtuar asaj që të më investu ma tepër në universitet, sepse nga pyetjet që i kemi pasur me të diplomuarit, gjithsesi cili ka shpreh pakënaqësi sa i përket pajisjeve të logjistikës, sallave, higjienës, këto domethënë gjitha këto janë mungesa e investimeve, sepse kanë ndikuar që studentët të cilët kanë përvoja reale atje, i kanë pasqyruar pastaj edhe ato se i kanë pasqyruar ato si kanë kaluar ata gjatë atyre viteve të studimit, të cilët janë ndesh, domethënë me atë gjendje çdo ditë. Do të themi infrastruktura. Po, është infrastruktura e UPS. Po ashtu ka qenë edhe një prej rekomandimeve kryesore që nëse e kanë dediku ose e kanë pasion me një fushë caktuar me fokusu krejt energjinë të, më mundu të paktën se varet edhe për rrethonave financiare, mirë po pastaj kjo ta garanton ty dhe të ardhmen tënde. Ndoshta sot e merr një hyrë duke punuar një punë edhe duke studiuar në një kohë, mirë po ajo nuk të plotëson akademikisht, nuk të plotëson profesionalisht që ti me kry ose me kur suksesin fund me një pun të fushës cilën ke studiu që ja ke do 3 vite ose 4 vite më të mira tjetës. Rekomandim tjetër ka qenë edhe njoja ndë një prej gjuheve të huaja, si do mësë ajo internacionale gjuha anglezës, cila është shumë kërkuse në tregun e Kosovës dhe i hapë rrugët të rritë mundësit e kështë me ratë.
Mirë, ne falenderojmë shumë, kjo shumë gnaci që së vë patëm. Faleminderit juve. Shumë se të vazhdojnë me të cila hulumtime, se jam besoj shumë të rëndësishme. Po, do të përfitojnë shumë nxënësit e shkollave të mesme.